Brenda 3 ditve vetëm në komunën e Tarcës janë djegur mbi 20 hektar me grur, ndërkohë që në fshatin Prelubisht të komunës së Jegunocit janë djegur 50 hektar të mbjellura poshtë me grur. Lajmi është bërë ditur nga njësia e zjarfikësve të Tetovës, për nga theksojnë se për buqit e këtyre rajoneve, djegje e grurit është humbje e madhe dhe duke patur parasysh edhe situatën me pandeminë që kishin vitin e kaluar. Këtyre ditve është intervenuar edhe në një fermë në fshatin në rasht të rrethinës së Tetovës. Prandaj edhe dëmet janë të mëdha, thot Uka Aliti, komandant i njësisë së zjarfikësve të Tetovës. Tash me fillimin e verës dhe ngritjen e temperaturave, zjarret do na paraqiten më së shumti në sipërfaqe të hapura apo në natyrë, kështu që kemi apeluar deri tek shumë herë deri tek qytetarët tan, në veçanti deri tek bujqit, meqense gjithmonë na paraqiten në sipërfaqe zjarre në muajin korrik pas korje shirjeve të drithrave, që bujqit tan duke mos menduar ndezin zjarre dhe ndezin ata mbetjet e drithrave, kështu që zjarri në temperaturat e larta veç edhe zhvillohet më shpejt, del nga kontroli dhe jemi të detyruar na që të shkojmë edhe në për brenda, të hymë në për fusha e të shkojmë të intervenojmë që të parandalojmë përhapjen e flakëve të zjarit, mos të përhapen edhe mëtej. Nga njësia e zjarfikësve në Tetovë apelojnë që kryetarët e komunave rurale patjetër të themelojnë një njësi të zjarfikësve me qëllim që të intervenohet në kohë, sepse largësia nga Tetova për të arritur deri tek ta prona në komunat rurale është e madhe dhe nuk mund të arrihet në kohë dhe dëmet janë më të mëdha. Nevojitet vetëm një kamion që të sigurohet nga komuna rurale dhe të trajnohen disa persona për intervenim të menjëhershëm derisa të arrin zjarfikësit e Tetovës. Në këtë formë do të mbrohen qytetarët dhe pronat e tyre, pohojnë nga njësia e zjarfikësve. Sipas ligjit për zjarfikës në komunat me mbi 24.000 banor, duhet të ketë nga një zjarfikës për 1.500 banor. Ndërkohë që 70 zjarfikës të Tetovës mbulojnë 6 komunat e Pologut me rreth 150.000 banor.